Qendra e ndihmës juridike Falas në qytetin e Pogradecit ju vjen në ndihmë të gjithë qytetarëve dhe kategorive që nuk kanë kushte të mjaftueshme ekonomike dhe sociale. Franci Gusho, specialist pranë kësaj qendre, bën me dije se në 3 muajt e parë të vitit 2022 në Pogradec janë paraqitur rreth 40 raste. Çështjet më të shumta kanë të bëjnë me divorcet, rishikimin e pensionit dhe mos regjistrimin e fëmijëve për shkak të vulës apostile. Gusho bën me dije se qendra juridike Falas u ofron ndihmë qytetarëve duke hartuar shkresa zyrtare drejtuar institucioneve ose plotësojnë formularët përkatës për të kërkuar një avokat shteti për çështje që ka nevojë për seanca gjyqësore. Ai shton gjithashtu se kategoritë që përfitojnë ndihmë prej tyre janë të shumta, ku mund të përmendin viktimat e abuzuara seksualisht, fëmijët që jetojnë në institucionet e përkujdesjes shoqërore, personat me aftësi të kufizuara, personat përfitues të skemave të mbrojtjes sociale e të tjerë. Kjo qendër funksionon në Pogradec prej tetorit të vitit 2020.